Partia për Ardhmëri Evropiane kërkoi dërheqjen e kryetarit të komunës së Gazibabës, Toni Trajkovski, si dhe paraqitjen e tij bashkë me Nikola Gruevskin e Mile Janakevskin, para gjykatës që të dëshmojnë për rënimin e kompleksit Kosmos të kryetarit të kësaj partie, Fiat Canovski. Barame od gradonačelnika Toni Trajkovski. Kërkojmë nga Toni Trajkovski që të jap dorëheqjen nga posti kryetar komune dhe të kërkojë tërheqje të abolicionit nga kryetari i shtetit, që institucionet të munden të punojnë në bazë të ligjit. Zotri Nikola Gruevski, zotri Mile Janakevski dhe Toni Trajkovski dhe të gjithë zonja e zotrit të tjerë, nën akuzë dhe të abuluar, urdhëroni para organeve gjyqësore që të dëshmoni fajsin ose pafajsin. Fiat Canovski, dëshpëruar nga vendimet e gjykatës së vendit, ka ngritur procedurë për dëmshpërblim pranë gjykatës së Strasburgut. Ai i bëri thirrje dhe presidentit Ivanov që të tërheqë vendimin për faljen e politikanëve që të gjithë që kanë kryer krime të paraqiten para drejtësisë. Po pres nga qytetari president pasi që për mua ai nuk është president legjitim, dhe ajo do të vërtetohet me zgjedhjet të cilat u falsifikuan në vitin 2014, të tërheq vendimin për abolicion dhe të gjithë në të vërtet të dëshmojnë në gjykat. Rastet të tila jo vetëm në Macedoni, por nuk ndodhin askun në bot, të dëmton investitorët. Unë kam bërë kërkes për dëmshpërblim, por jo këtu pasi gjykatat e politizuara me njëherë më kanë refuzuar, jam ankuar në Strasburg. Televizioni 21 përpo që të bie në kontakt me kryetarin e komunës së Gazibabës, Toni Trajkovski, por nga kabineti i tij na thanë se është në një mbledhje dhe sapo që të dalë do të na njoftojnë. Por deri në këtë edicion të lajmeve nuk morëm asnjë përgjigje nga kabineti i tij.